Un falni pro ciao po qishtu. Ça? Ciao po. Po ciao. Ha? Po dhe që ku më ofendu s'pi kuptoj. Që në këmë? Lere, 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 lere. E, ha. Gjitha her me botë një këtë sa. U kry pra këmë abë. Qka për, qka bona, qka? Gjë, në ke prej. Maroj, maroj. Qka të në kalë zutën? Ne, i sërfu, dëmë të në. Ne, jo, sot që merë grek i thaj. Hajdu, ju këzë, sri du të aty të dire të të tërgoj. A, do me thëmë pas të shënu greku. Ai tha shko sharo, tha qa ki bojë, mre. Ai tha edhe me grekun flasin, përmën. Haj, duri, a pas ka folja? Direkt pas ka folja? Jo, nuk um kalzojn, gjon, po tha shko sharo. Grek, jash ku kalzu me i her. Pas ka të tregu grekun direkt. Pa, jash. Fal, fal, qa problemi? Pa, dhe që ka kalzu me i her. Jo, ai nuk um kalzoj, shko në puna, po tha shko, tha se... E me kan, tha shko me rovesh. Po. Ma megin, as di kon, e kom ofendu, tha... Tha shko, tha... Nuk është e drejt, Albias, që është me ofendu. E qaj i bon, a fol? Nuk është e drejt. Qaj kom bon, ma? Sdi, vallaj, po flisi, i thash në fit... Se di, thash, do t'i të da Albiosi këtu prezent, se... E vla dirmi, thash, nuk është person që t'ofendoj njërës kod në kod. Qka tha jo, se unë dijem me ullur, tha... Dijem kesh, që Albiosi ka përashur, thash, nuk e di, thash, a u bëqa ki... Qa bona, zoj e dashur. Qka bo? Më ofendu, vetana. E, dhe ta të regoj shkurt më abetit që shka qënë? Qe? Unë dhe të regoj. Ha. E mba mund t'i smelëve që u gjiroa? Po. Kjo pëlqimin që t'ka shprejt i smelëve ishte vërtet. Ashtë dhe vërtet. E dhe ta një kjo shprejkur shumë se me ndonë se kërti me vërtet ki qef shkurtër. E dhe i tham që qëpar, që jo se Albiosi nuk e ka qef shkurtër. A kuptojnë, po jo tha si ka mundësi se Albiosi ka bërë takim e mua. Unë me të vërtet atë kur i kena bërë takimin, kom pos një gjesi për ty. A do është ndjeshëm keq aty, kur të thash unë... Këtë po disi u të rëndë. Se s'kishe respekt farë. I tha, po jo, tha se më ka ullu, kështu dhe gjë është ndjeshëm super keq. Të shumë s'ka mundësi, tha shumë se Albiosi e ka bërë më shumë aty për i cme dhëvin, e ka bërë për shaka. Se unë e njëse flatin ti. Jo, tha me ka marra fërzemrës. E ka marra fërzemrës, tha se Albiosi... Pa, kjo nuk është për... Unë e ku mba për show atë. Për një me kokë, kështu, të është të dhëtë... Ashtë apo malunë... Jo, së të masi gjo, shifë, ja ku e ke e fiti... E din të jatë të qëfar moment e kalio të mbashkë? E për ty të lindë i pëllqini, ko... A e pe... Ka që shpar Albias e po diskutojnë, fa ndi e ma ofenduar e unë... Që rëm Albias në sy, Albias... Ku me nu gjatë, e gjatë, e gjatë... Zdi që asë që shme të ato... Thisha prej së ma vetë një moment që atje unë në skejtë... Kjo tha më mirë t'ja them troq, thaj, gjithë. Jo, tha unë dije me ullur, dhe jetë të momenti kur ka diskutuar, unë i thash, Albiosi ka bërë show. Pa. Po jo, tha pse ma bërë jashtu, sa i bërë i takim e mua dhe donë të dhe ndrët ma të regon të tjerë, dhe kjo nuk ishte pranuar një dyerë. Se besa? Ja, ku e ki? Se besa me dosh dikush. Me përqy dikush pa vërtet. A e di sa ke munu? Po, shumë shpejt, po ka që qëfar që flet? Nga, a di sa e munu që të me bërë një takim në nshko, ta dhash mundësien? Anim, faleminderit për atë pun, po shumë shpejt është. Për mu. Qa si do? Edhe sa dhe të me pritën? Do të unë e fillës, më i mëra është. O te unë e se jam i ndera, a ditë kër jam morë në dilën, ti më ke këshyrë direkt. Unë i të regova dhe po më pise Albios, e di që është puno jetë. Ani këshyrë... Albios, ato di që po bërë një puren, që po i provokuje po i nga të smoje ti këta. Që dishe hajde se po rri unë, po gjesë me dojë tri afrë kësajt. Edhe të tashmë hajde mi hajde për zje puren. Edhe kjo tha që u sola keq atë ditë, ishte bërë pishpan, edhe po më tregon të, seriozisht. E tha unë e pëlqej me vërtet, tha kam ndjenja të forta për Albiosi, po nuk janë ndjenja të forta tash. Jo ndjenja të forta, po kam ndjenja për. Kam ndjenja, po. Se di edhe kur e kum përcjell gjithë. Kam ndjenja dhe po tash. Edhe kur të kam marrë në takim aty ti ka thënë drejta gjitha që kam pëlqim për ty dhe ti prapë tha kam të kesh pëlqim për shkurtun, prapë seriozisht e kam. Po. Po thashë Vladi ima kupton, më çudit ata thash. Ndodh më Albios tash çfarë do bësh? Ndodh për 2 ditë, 3 ditë ndodh. Jo, jo, foli vet. Ar merren më tan flisni, ej. As pëlqej, ja, ku problem. Jo, jo, kur just më ngon për mashallah je, po. Ma duket. Më s'kesh se tani jam unë po pështenin se jam të fulli tim serial. Jo, kështë se ka bishë shmërta. Ma, më kishë, jam të fulli tim serial. Jo, për te shakave vazhdo me flisni. E, më tanë po ashtu. Pa. Ti dojtë vazhdoj ashtu, prap dilje. Se këto ndoshtë të se më apete për të bërë në grupë. Herë, të ndoshtë të gjithë të në besaj këtë punë, në duke të si lojë, në falë, po... Si lojë duke ti... Po ma bëni si një provokim. Ka që shpar, ka që shpar që jo jo. Dhe si ta mamë puna dhe greku ishte këto. Am ke po të full që të... Për desat ka artë ka thonë greku... Te që ta që jam këtu menu për ty. Zdisha asë që shme ta tha...
Unë i thash që ç'ne e Vladimir dhe unë i thash. A ke koka bashkën që po të këshyri ka po hec krej. Unë pyet. A më ke vrej? A më ke vrej? Tash son son këshyr non stop. Po se shkurtën të këshyrte, normal që s'm ke këshyr mu. Po ti çat pëlqen te Albiosi që e ke marrë. Ërta çat pëlqen te Albiosi, më shik. Këra ka buz. Syt. Po. Syt. Veshti ko shumë të bukur. Da mor të qofes. Gishtat e këmbes. Tanë komplet, okej. Po, tanë komplet, nërman. Unë belqen edhe që shfuq, që shenë në debate. Po, të në shumë e flashe, kjetë të krytë kanaj. A, së më pipon një të. Jurgani që erdi masollet e lëvatin. Arbjohës, të një plasëm atë që... Amë the, hiqe bakdoren. Amë the, më amë darë, më që nuk e di, po se qa... Kam këtu i diçka dhe kur po shifja letën dhe ndalove se se kush erdhi. Jo, ato ju ka ndalë se s'm ta ka thon pëlqimi. Po ma the mu. Kur kom thon oj, seriozisht e ke? Mron pra. Mron pra ma ke thon. Ti më ofendove. Edhe kom thon pëlqim për. Edhe mu ma ka tregu këtë muhabet. Jo, s'është e vërtet. Edhe ti më ofendove atë ta kem që do. Qysh vish pak respekt kishe pos nuk kishe. Ai dorta s'm beso më bëja po ta thot edhe mami. Kur kom thon më pëlqen për letën unë. Mama ka thon si muhabet. Nuk kom shfaq kur ta ka thon. Ti këtu ka qenë ulur ma bënte edhe me shenjë kur ishte leta edhe kur u zgjo leta. Ishte këtu e erdhi aty me vrap kur po gatunin. Shallvorët se të miqçer. Ti di që unë nuk e njej. Unë nuk kom shpreh pëlqim. Jo, shpreh pëlqim jo ama. A jo. Unë atë kom thon 3 herë tum kshiu shtu tinza. Albios, Albios. U Albios. Edhe pa ta vënë te loja te mafias si si e shifje. Po mënyra që është. Mënyra se e shikoje. Po ales se ai këto provokime. Ja, për ju të dy. Po them ta bëni një vallëzim. A she? A pranon ti? Ja, s'ka pse më pranon ti ish prej ndjenjat, mos pranon se s'ka shajë. Jo, edhe greke ja pas ka kopa li, ti çash ku ka. Ja pranoj kërcim. Po jani bëni një vallëzim, hajde. Bëj një vallëzim. Ama Ço, ço. Ka gjë të keqe, hajde. Le të hajde. Ço. Ço. E di që ona i provokim për nga një provokim. Ja në takim për dujna me bota kërë. Fol të mamë, jo jo, për bëj një vazi, hajde let. Son jam martu me njerë, këna do fjallë. Hajde let. Shumë falë më të... Na, na, vi shaka, të let, vi shaka të ikët. Hece, do atë të tapeti më shumë. Bëj një, hajde, se këmëson albjose. Bëj një, bëj një. Hajde, e lëre, lëremi. Jo, jo, ne kam më. Hajde, albjose u qua për të bërë një vazi me ty, hajde let. Ama, unë jam ketë, se kam mi shprej. Pse shprej ashtu, pse? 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 Unë ka një më bo keqë, unë e këmë posë përgjëqen për ta. A si gotit ti, a që është përgjën? Jo, së nuk është të gotit për... O, le, të më let, mos, a të nuk është të tapetë u jetë. Jo, së të jam... A, ti këna me shkëm dhe... Jo, jo, hajde një aty. Jo, jo, që të? Pritë, ej, muzikën pak fare më lartë të s'ka zë, këtu? Fare? Kaq, kaq, mjafton. Jo, jo, po s'ka zë. Shumë pak, nuk dhjetë zë. Punë kohë një gjesë e kam më thë. Ta bëj një valzim. Shë gjithë që cita, një i gjerit e mamë qohë. Dime të zi. Hajde qohë, i të mamë. Hajde, Albios, ti di valzim. Shumë të kohë, prena ma të sajtë. A bëna të regjia, ju nuk të më. Mërë një pak zërë. Hajde, që shkëna. Ti krojnë me. Qëkum? Që tonë krojnë.